Një dit më parë, partia demokratike denoncoj situatën me të cilën po përbalen banorët të dëmtuar nga tërmeti në fshatin Rushkull, njësia administrative manës të bashkisë durës. Përveç fakti që s'kan endas një shenjë zidhje për rindërtimin e shtëpive apo riparimet e dëmeve, zyrtarët lokal po kërkojnë dhe para për të bërë vlerësimet, në vizohin në deklaratën zyrtarët të Selis Blu. Në lidhja me këtë lajmë ka reaguar edhe bashkia qytetit bregdetarë. Në ratë të parë, Rushkulli është në njësin administrative sukth, njës deklarata institucionit të qeverisjes vendore. Sa për pretendimin e Gjaferaj dhe partistët të ti, se bashkia e Durësit është indiferente dhe i banorve Skander Kaculli dhe Fran Kola, se rëmë opinionin publik se, Skander Gatulli me regullisht bonusin e që razë dhe deri tani ka përfituar 8 koste, nërkoj që vazhdon të marrë këtë bonus. A e ka përfituar bonusin me vendimin nëmër 9, datë 27.2.2020 të kshilit bashkjak. Banisa ti është klasifikuar me shkallë dëmi dësë 4 dhe me vendimin nëmër 78 të datës 18 të kshilit bashkjak, Zoti Gatulli përfiton nga granti i rindërtimit shtëpit të re. Pra, banisa ti aktuale dhëtë shëmbet dhe a i dhëtë përfitojnë nga shtetin një banis të re. Po kështu, familia e Zotit Kaculli ka që në fokus të njësis administrative suks si familje në nevoj. Nga njësia administrativa i ka marrë shumë herë në dimat të ndryshme ushqimore dhe është asistuar për gjitho problem nga punojnësit e kësa njësia. Banori tjetër, Frankola, ka një banest të klasifikuar me shkallë dëmit 2022. A i ka aplikuar në muajnë korik për të përfituar nga grant i rekonstruksionit. Pas qërtimit të dokumentacionit të shpalur fitues dhe të të përfitoj fondin për katës nga kjo grant. Zotikola ka në nshkruar dhe kontratën që i hap rrug përfitimit të grantit për riparimin e shtëpis. Sjeron, Bashkia Durës.